أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومولاه. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه ولا ضد ولا ند له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفي وخليل، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه طيبين طاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Përhirë të Allahut fuqiplot, pikëse pari ju përshëndes me përshëndetjen banorëve të xhenetit. Selamu alaikum rahmetullahi taala wabarakatuh. Më pas falenderojmë Allahun azza wa jall se Allahu është ai i cili meriton që të falenderohet. Ai është i cili meriton që të adhurohet, ai është i cili meriton që të madhërohet. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Përshëndetjet tona të përzemërta ja dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe mbi të gjithë ato të cilët ndjekin në rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Tema e sotit të tjetë, mos xhelozo. Pse e kemi zgjedhur këtë temë? Për shkak se xhelozia është një prej smundjeve më të mëdha të zemrës. Se si duhet dhe si kemi obligim që ta ruajmë anën e jashtme, e kemi obligim që ta ruajmë edhe anën e mbrojtshme. Pra njeriu në përgjithësi për kujdeset, dikush për kujdeset para Allahut Azza wa Jall, dikush për kujdeset para Allahut, para njerëzve, dikush për kujdeset para njerëzve, po në përgjithësi ne si besimtar, si musliman duhet të kemi kujdes se si dukemi para Allahut fuqiplot pikëse pari, e si dukemi gjithashtu edhe para njerëzve. Pra pikëse pari, sahir muslimani tenton që ti rregullon raportet me Allahun Azza wa Jall. Rregullimi i raporteve me Allahun te bareke ve teala është nga ana e jashme dhe nga ana e brendshme. Ne si musliman, vëllezër dhe motra, e kemi për obligim që ta ruajmë anën e jashme dhe anën e brendshme. E ruajmë anën e jashme dhe prej smundjeve të ndryshme, ashtu që mos të harojmë si ka smundi ose si na rrezikohet trupi prej smundjeve të ndryshme të, domethënë, të anës së jashtme, gjithashtu ka edhe smundi të anës së brendshme. Pra ka smundi të zemrës që nëse smundë zemra prej atyre smundive, pastaj edhe vdes. Kështu ndodh. Edhe pse njeriu hec, edhe pse njeriu jeton, edhe pse njeriu han, pin, flen, po në përgjithësi njeriu është i vdekur nëse zemra ti i vdes. Dhe Allahu Azza wa Jalla ka cekë shumë në librin e tij se kur njerëzit të cilët ne i shohim realitet të gjallëmi, po ato realitet janë të vdekur. Pse? Se zemrat i kanë të vdekura. Thash ne duhet përkujdesimi për anën e brendshme dhe më shumë duhet të përkushtuar rëndësi anës së brendshme sesa anës së jashtme. Pse? Për shkak se nëse rregullohet ana e brendshme, atëherë patjetër ana e jashtme ta pason atë çka ka brenda. Përndryshe, ana e mbrojtshme është zemra. Nëse zemra e robit Allahut është mirë, pa dyshim atërës edhe trupi ti do tjetë mirë. Nëse zemra Allahut, nëse zemra njëriut është mështetur në Allahun Azzogjel, nëse zemra e njëriut i frigohet Allahut fuqiplot, nëse zemra e njëriut është e pastruar prej gjelozis, prej mendjemasis, prej loj në mëthas mëtive dhe mëkateve të ndryshme, atërës pa dyshim se edhe trupi njëriut do tjetë mirë. Pa dyshim se edhe gjendje e trupi të njëriut do tjetë në regullë. Ne zgjodhëm këtë temë xhelozin se thamë xhelozia është një prej smundjeve më të mëdha përmes të cilës smuret zemra e njerëzit edhe pastaj njeriu është në rrezik. Është në rrezik. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ala inna fil jasadi mudgha." Po si thotë, në zemrën e njerëzit është një copë mishi. Idha salahat salahat il jasadu kullu. Nëse kjo copë mishi është në rregull, krejt trupi do të jetë në rregull. Wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Nëse kjo copë mishi është, në më tha, nuk është mirë, është e prishur, këtë trupi dhe tjeti prishur. Ela wa hiel kalb, kjo është zemra. Pra nëse zemra e njëriut është mirë, këtë trupi njëriut dhe tjetë mirë. Nëse zemra e njëriut është keqë, këtë trupi dhe tjetë keqë.
Pra gjelozia është smundi e zemrës, nuk është smundi e trupit. Pra nuk është e anës së jashtme, po është e anës së brendshme. Dhe sa ana e brendshme është më e rëndësishme se sa ana e jashtme. Po ne si musliman jemi të obliguar që të përkujdesemi edhe për anën e jashtme, edhe për anën e brendshme. Gjelozia është një smundi e madhe, është një sherr, është një e keqe, që nëse smurret zemra e njeriu, atëherë s'pa dyshim se i bën shumë zarar, i bën shumë dëm. Shumë dëmtohet njëriu. Pra nëse njëriu infektohet për kësi smundje, atyre njëriu më thënë është një rizik të madh. Pra ndëj Allahu të barek jo e ta'ala në ka mësuar që një të kërkojmë mbrojtje për Allahut nga gjelozia. O mi shërri hasidin i dha haset. Në mbro, në ruaj o Allah prej gjelozit kur të gjelozon. Pra Allahu azza wa jalla mësuar që të kërkojmë mbrojtje nga gjelozia. Dhe nga gjelozi, pse? Se është diçka e keqe. Kanë ardhur shumë ajete kuranore, shumë hadithe profetike rreth gjelozis. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë, la të hasedu, mos gjelozoni njëri tjetrin, mos gjelozoni njëri tjetrin, iyyakum wal hased, keni kujdes nga gjelozia. Pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka tërhequr vërejtje nga gjelozia, se është smundje e madhe. Gjelozia është një karakteristik e krijesave të këqija. Pikspari. Pra ti je krijesë e mirë, pra ti je krijesë e bukur, ti je një krijesë që i frigohesh Allahut e don Allahun azza xhel. Për shkak të kësaj, ti nuk meriton që zemrën yte në zemrën tënde të ekziston kjo smundi. Se ti adhuron Allahun, ti madhuron Allahun, ti e don Allahun, edhe me ekzistu kjo smundi në zemrën tënde, atëherë ki probleme edhe me besimin. Pra je edhe në rrezik. Gjelozia është karakteristik e krijesave të këqija. Kush është krijesa më e keqe? Krijesa më e keqe është shejtani. E kjo është karakteristik e shejtanit. Për shkak se shejtani e gjelozoi Ademin a.s. babën i njerëzis. E gjelozoi pse Allahu te bareke ve teala i dha shumë të mira Ademit a.s. E ngriti, i dha vlerë të madhe Ademit a.s. Allahu e krijoi me dy dorët e tij. Allahu te bareke ve teala e futi në xhennet. Ja mësoi që melekët t'i bien në sejdë Ademit a.s. Ja mësoi krejt emrat Ademit a.s. E për shkak të kësaj dhe gjelozoi iblisi. Pra është një karakteristik e iblisit. E ti si besimtar, si musliman gjelozon, atëri s'ki parasysh për mes kësaj cilësie, për mes kësaj karakteristike ti i përngjan kujt? I përngjan iblisit, i përngjan shejtanit. Pra lutë Allahu azza wa jalla që Allahu të ta shëron zemrën nga kjo smundje. Pastaj xhelozia e shtyni një prej djemve të Ademit që ta mbyt vëllahun e tij. Pra Kabili e mbyti Abilin. Pse? Për shkak të xhelozisë. Për shkak të xhelozisë e mbyti Evrahu djalin e vëllahun e tij. Pra nga kjo në kuptim se xhelozia e shtyn njeriu në shumë vepra punë të këqija. E një prej ative punë të këqija është edhe vrasja. Sa vrasin ndodhin në tokën dynja për shkak të xhelozisë. Ai nuk e shtreh, nuk e tregon, nuk thot se unë ty do të mbys, do të vras se jam xheloz ndaj teje. Jo. Po kapet për shkak të tjera, mirë po baza e krijt asaj të keqe është xhelozia. Xhelozia është karakteristikë cilësi e njerëzve më të këqij në tokën dynja, jehudve. Jehudët e gjelozon Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Se Allahu azza wa jalla e ngriti me profecin Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Ato e gjelozon Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Edhe prandaj nuk e pranuan të vërtetën. Dhe prandaj Allahu është i irdhruar me ato me jehudët. Pse? Se edhin të vërtetën, nuk e pranuan edhe nuk e praktikuan. Dhe e gjelozuan Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam pse Allahu azza wa jalla e dërgoi si profet prej mesit të arabëve jo prej mesit të tyre. Gjithashtu jehudët që i futet na gjelozojnë edhe ne si umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj duhet falendëruar Allahun azza wa jalla që Allahu na ka bërë prej umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ato na gjelozojnë. Dhe kjo është një prej shkaqeve që ato na urrejnë. Dhe kjo është një prej shkaqeve që shohim këto vrasje, këto masakrime. Krejt si shkak urrejtë gjelozia. Wadda kathirun min ahli al-kitabi law yaruddunakum min dinikum kuffaran hasada. Nga xhelozia ato duan juve që të kthehen në kufër, në mosbesim. Ato nuk duan që ne të jemi besimtar. Ato nuk duan që ne të jemi pasues të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli? Apo i xhelozojnë njerëzit për shkak të mirave që Allahu ka dhënë atyre? Pra na xhelozojnë për të mirat që Allahu na i ka dhënë.
Cila është më e mira prej të mirave? Islami. Nuk ka gjë më e mirë, nuk ka fundi më e mirë se na ka dhënë Allah subhanahu teala se sa Islami. Nuk ka gjë më e mirë se sa që Allahu azza wa jalla ka bërë për pasuesve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Na ka bërë për ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka gjë më e mirë. E ato na xhelozojnë. Na xhelozojnë për këtë të mirë që Allahu na ka dhënë. E ti si musliman xhelozon? Ti si musliman e ke këtë smuti? Ekziston kjo smuti në zemrën tënde, atëherë shërohe zemrën. Shërohe zemrën për shkak se ti i përngjan iblisit. Shërohe zemrën për shkak se ti u përngjan çifutëve, u përngjan jehudëve, të cilët e xhelozuan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe na xhelozojnë ne si umat i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe muslimanit nuk i takon që ta posedon se ta ketë këtë karakteristikë, këtë cilësi. Pastaj vëllezër dhe motra, xhelozi. Xhelozi është ai i cili i mohon, i refuzon, ose përndryshe është armik i të mirave të Allahut azza wa jalla. Pra nëse dikush kërkon dhe do të dinë se çka është xhelozia dhe kush është xheloz, xhelozi është armiku i të mirave të Allahut azza wa jalla. Kështu e definojnë dietarët. Pra xhelozi është armik i të mirave të Allahut te bareke ve teala. Dhe zemra e tij nuk qetësohet, trupi i tij nuk rahatohet. Ai nuk i largohet asnjë breng, asnjë mërzi atij, gjersa ta sheh atë mirën që ti e ke, që Allahu ty ta ka dhënë, gjersa ta sheh se ajo e mirë është larguar prej teje. Kur ajo e mirë do të largohet, atëherë të mahë rahatohet. Atëherë ma trupi atij është i qetë. Pse? Se atë mirën që Allahu ta dhënë, të ka dhënë Allahu e vlatë, të ka dhënë Allahu fëmi, ka falur Allahu fëmi. Ja, ai se ka fëmi. Ska fëmi, ska e vlatë, e ka sprovuar Allahu. E për shkak të kësaj smundje, ai nuk është i qetë, nuk është i rahatshëm. Dhe sa herë mund ta vrejë shat si xhelos, që kur i shikon fëmijët e tu nuk është i rahatshëm, nuk është i qetë. Ka inat, ka urrëtitje. Edhe çka ai kur do të qetësohet, ai do të qetësohet nëse të vdesë vladi. Ai do të qetësohet nëse Allahu ta merr fëmijën atëherës. Nëse ke pasuri, çka ai ska. Edhe ai është xhelos ndaj teje. Çka kur do rahatohet, kur do të bësh i varfër, kur do të bësh i varur për atë, atëherës ai do të rahatohet. Kjo është rreziku i xhelozisë. E tregoni kush prej nesh nuk është xhelos? Kush prej nesh nuk është i sprovuar për kësaj sprovë? Ose kush prej nesh nuk është i provuar me kësë sprovë? Vallaj po thoj se të gjithë. Pse? Për shkak se kur lëm shprastinë në zemrat tona, atëherë pa dyshim se këto smundi marrin vend. Pa dyshim se këto smundi zan vend në zemrat tona. Dhe i krijo, adhurim jo, abdes jo, lezim të Kuranit jo, shpëndarje në tanë sadaka jo, agjerim jo, fjallë të mira jo. Atëherë s'pa dyshim se do të futen, do të hynë në zemra tona gjëra ose smundi të ndryshme, të cilat do të na rrezikojnë jetën, do të na rrezikojnë këtë botë dhe botën tjetër. Thuen djetartë islam, shembulli i xhelozit është njëjtë sikur shembulli i gjarprit. Gjarpi i cili është i mbushur me helm dhe nuk rahatohet, nuk qetësohet, nuk është i rahatshëm, se gjarpi i cili ka helm, ai vetëm gjen vend dikun ku ta gjon helmin, nuk është i rahatshëm. Kështu është edhe njëjtë edhe xhelozi. Ai nuk është i rahatshëm, nuk është i qetë, gjithsesi ta gjen dikun vendin ku ta gjon helmin. Kjo është shembulli i xhelozit. Gjarpi e gjen vendin e gjon helmin, masi ta gjon helmin, atë rahatohet dhe ik. Atëherë s'largohet. Edhe xhelozi që kështu, kur të sheh se është realizuar ose e ka rritur qëllimit, si shkak xhelozia, atëherë ai rahatohet. Thash, ai nuk e shpreh, thot un jam xheloz. Asnjëherë. Cilën e ke dëgjuar ti si person, si njëri thot, ej, un për shkak të xhelozisë do ta bëj kët. Jo, nuk thot se un kam xhelozi ndaj tij, atëherë ai po shtrosohet, në nçmohet. Po çka? Ai merr shkaqe tjera. Shef, shkaqe tjera edhe përmes atyre shkaqeve do të të sulmon gjersa që të të largohet e mira që Allahu ty ta ka dhënë. Kjo është rreziku i xhelozisë. Xhelozia është sikur zjarri. Zjarri i cili na han të gjithë neve, nëse nuk gjejmë çka të han. Zjarri i cili na djeg, nëse nuk gjejmë çka të djeg. Nëse zjarri ka çka të djeg, e djeg atë. Nëse nuk ka, atëherë na djeg ne të gjithëve. Kështu është halli, kështu është gjendja e atij i cili është xheloz dhe e ka këtë smundje. Zemra e tij mbushet me urrëtitje, me armiqësi, me vrasësi. Dhe ky vetëm, në më thënë, kjo si shkak gjerozia gjersa, pastaj e shtyn gjersa edhe për shkak të gjerozis, urejtis, vrashtis, e bon edhe vrasje. Dhe shumë vrasje ndodhin me zlezrëve musliman si shkak gjerozia. Gjerozia, thash, është si zjari. Dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka dhënë një shembull, thot,
inel hasad ta'kul al hasanat, me vërtet xhelozia i han punët e mira, veprat e mira ose shpërblimet, ashtu siç i han zjarri i drut. Xhelozia ti fal namaz, ti agjeron, ti bën punë të mira, po je xheloz. Wallahi ti han kret këto. Siç i han zjarri i drut. Prandaj vllajën posaçërisht i falesh. Nëse i prej atyre të cilët të falin namazin, se bën punë të mira, po edhe ti nëse nuk falesh, lutë Allahun azza wa jalla, sa më shpejt ja nisësh namazin, ki parasysh dhe ruaj zemrën nga kjo smuti, se është smuti shumë e madhe dhe rrezikshme. Se ti kjo ti han veprat të mira, punë të mira, sikur zjarrit që i han drut. Dhe ti do të dalish ditën e ahiretit para Allahut azza wa jalla dhe do t'i kërkosh veprat tuaja të mira që i ke bën këtë dynjë. Thosh Allah, ku i kam sadaka, sa sadaka, sa lëmosh u kam dhënë në këtë dynja, në dynja. Ku është namazi, se unë sa namaz, 20 vit, 30 vit kam falë namaz. Ku janë ditët agjerimi që kam agjeruar, Ramazani e ditët vulletare. Wa qadimna ila ma amilu min ameli, fe gjaalna u heba e manthura. Allahu Azza wa Jall, gjo vejpret të cilën ne e bojmë, Allahu Azza wa Jall e bon hi plu atë vejpër, atë punë. Hi e pluhur, nuk existon asgjë. Pse? Ka pas shkaqe të ndryshme të cilat ne ka shkatruar çka të vepra. Një prej atyre shkaqeve është xhelozia, që i han punët e mira, i han veprat e mira, i han shpërbimet. E ditën e ahiretit do t'i kërkojmë ku i kemi ato punë të mira, s'ka kush që s'ka mit. Prandaj ruajeni zemrën nga kjo smuti, se kjo gjithashtu si shkak i përhapjes së sihrit, magjisë mes njerëzve. Nuk ka shkak sebeb më i madh për përhapjen e magjisë mes njerëzve sa xhelozia. Që s'ki ku gjëtë ti nuk posidon asë gjo, do shta një gjaket, diqka ose një fanull, që aji nuk i ka, po pëse aji nuk i ka, pëse ti ta kesh, e përshka këta sa i ta bon shërin. Aji s'ka e vlat, ti ke e vlat, ke fëmi, edhe aji ta bon shërin, ta bon magjin, ta bon sihrin. Pra, shka ku me mat i prahapis e sihrit është gjelozia. Pra, kur do të qohim, gjelozia është baza e të keqës. Gjelozia është baza e të keqës. Dhe aji cilë është gjeloz, e pysim, shka përfiton për mes gjelozis? Çka arrin, çka përfiton për mes xhelozis, ja e xheloz. Edhe ti nuk ke fëmi, ai tjetri ka fëmi, dhe ti dëshiron që ati ti vdes fëmiu, që i vdiq fëmiu. I vdiq e vladi, çka arritë ti? Arritë diçka? Kur dëgjo? Vetëm çka? Ja plotësove dëshirën shejtanit, e smurë zemrën aq më shumë, i përngjave shejtanit, i përngjave jehudve që i futve, ashtu që ti jeni njeri i smurë, dhe gjersa vetë zemra të vdes. Pra, asgjë gjelozi nuk arin, asgjë. Dhe veç asaj gjelozije, këti gjelozi është e damshme për nesi shëqri, po është e damshme edhe pra si individ, si person. Pse? Pa e gjelozije pas të i paracet së mund të ndryshme ati. Sa i nuk është i rahaqet, është në stres, është në depresion. Njëri gjeloz nuk është i qek, nuk është i rahaqet asë njerë. Sa i është në stres, në depresion. E përshka këta kësaj pas të i paracet së mund të ndryshme. Po veç asaj, edhe shëqëria ka dëmë. Qëfar dëmi? Për shkak të gjelozis a i nda njërzët. Për shkak të gjelozis a i nda shëqërin. Për shkak të gjelozis a i shkatron familjen. Sa familje jenë shkatruar për mes sihrit, për mes magjis? Sa familje i ka shkatru? Krejt familja, pesantar, detantar, asë një nuk kam bejt në shpi. Që sa njërzë lejmrojnë, o hoqë, ne nuk e kimi babën. O shë largu baba, se kimi. Tjetëri thëtë, oh, hoj, si ka me vladët, më ka një krejt e vladët, dikush me gjaj, dikush me të majhë, s'ka, asni, s'ka në mitë. Pse? Përshkak të kësaj, edhe për t'i afru t'i pasaj, për t'i bashku ato njërës për t'on punë, është problematike, dhe nuk mbetet asë gjohë përpose përvesi duas lutjes, që t'i lutë me Allah t'asë gjohë që Allah t'u ndihmon. Pra krejtë si shkak gjelozia, pa bazët të keqës, pra ndaj nga gjelozia e gjelozit, kemi dëm edhe nisi shëqri, në ndanë, në copton, në shkatron, në dëmton. Prandaj, vëllezër, nëse e vërrini se dikush prej shokve, prej familjes, është gjeloz, i ka këtë problem, lutuni Allahut azza wa jalla që Allahut ta shëron. Se kjo është mundi e madhe, kjo është mundi e madhe dhe është rrezik. Gjithsa njëri mund të pastaj të shkon edhe kufër mos besim si shkak kësaj smundie. Si mundet gjelozi ta mbron vetin që mos ta dëmton personin, individin dhe të cilit ka gjelozi? Ti nëse je gjeloz, si mundesh ta largosh me një fjalë gjelozin, ose si mundesh ta mbrojsh personin që ti mos ta dëmtojsh përmes gjelozisë që ti e ke ndaj atij? Pikë së pari, mbështetje në Allahun fuqiplot, në njohurinë e Allahut Azza wa Jall, në tauhidin Allahu subhanahu wa taala.
mbështetin Allahun Azza wa Jall, duke shtuar sa ma shumë dhikrin, duke bërë sa ma shumë dhikrin, duke falur sa ma shumë namaz vullneta, duke dëgjuar sa ma shumë Kur'an, se shërimi i zemrëve është Kur'ani. Nuk ta shëron zemrën për posë Kur'anit. Ske i lasht tjetër për zemrën. Kur'ani. Nëse donë që ta shëroj zemrën, nga kësë mund të i ndëgjoj Kur'anin. Sa ma shumë falë namaz, sa ma shumë jep lëmosh, sa ma shumë mendon mirë për vlezit tu musliman në përgjisi. Dhe sa ma shumë bë dua për ato. Dhe se duaja e pkut dhe e shkatron kësë mund të i. Pra duaja e shkatron këtë si smundi. Pra ndaj lutuni Allahu të azogjen që Allahu ne dhe të gjithë vlezit dhe motrat të nashëron nga kjo smundi e madhe. Dhe lusë Allahu në azogjen që ne dhe të gjithë motrat dhe vlezit dhe musliman kudë që janë anë bambutës, Allahu në rrug të drejtë në drejton. Pra gjithë të keqe Allahu të në largon. Në praktikimin e sunetit të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, Allahu të na përforcon. Nga kjo smundi Allahu të nashëron. Për banorëve të gjendë të Firdausit, Allahu të nabon. Vëllezërit ton, motrat tona me veshjet të Islamit, Allahu t'i mbulon. Prindërit ton, Allahu mëshirat rahmet t'i bon. Të vdekurit ton, Allahu për banorëve të gjenetit t'i bon. Varezat shtrat për shtateve të gjenetit, Allahu t'u ashtron. Kosht për kopshteve të gjenetit, Allahu t'u abon. Lusë Allahu në azogjel që ato dhe neve, Allahu mëkfirat rahmet të nabon. Wa akhiru dawana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin. إنسانيون بلا حد أنتم وقلوب للرحمات بشر تدفعني طيبتهم ليحلق في دفء النظرات وأرى أرواحا مذهلة تقتسم البسمة والعبرات قوم عظماء كعبتهم تلك المحفوفة بالدعوات تلك المحفوفة بالدعوات يتوقف نبض شوارعهم إن سمعوا الداعي للصلوات ملكتني الدهشة حين مضت للمسجد آلاف الخطوات أحسست الكون يشاركهم ويصلي في تلك اللحظات حتى مرضاهم في المشفى لا ينشغلون عن الركعات تستفسر عيني أعينهم فترد شفاهم بالبسمات اقرأ فقرأت مسراتي ومساراتي في دين حياة وارتبك الشوق وخالطني إحساس بالحاجة لدعاة وسألت الشيخ فقدم لي مفتاح الجنة في كلمات ودعاني لأوحد ربا قد جل إلهي عن الشبهات فالآن أولدت على يده والدنيا من حولي نفحات ووقفت أصلي في صف
السبق إليه من القربات. يا رب ارحم من أرشدني واجعله موفور الحسنات. اهداني حسن معاملة وادعاني بسلوك وعيطات. من يهدي للجنة نفسا فعليه الرحمة والبركات. خير من حمر النعم ومن ما في دنياه من الخيرات.